Gjashtë deputet të Partisë Demokratike nuk do të mund të marrin pjesë për 30 ditë në sesionin e ri parlamentar, që pritet të nisë në janar. Sekretariati i Etikës shqyrtoi kërkesën e mazhorancës për të përjashtuar plot 29 ligjvënës të opozitës. Megjithatë, pas shqyrtimit të provave filmike, 23 prej tyre shpëtuan. Pas mbledhjes, ishte Ulsi Manja, i cili bëri me dije emrat që morën mas disiplinore. Ka qenë një seancë, le të themi, ku jo normale, me veprime të dhunshme, të përjashtohen për 30 ditë pune. Belind Këlliqi, Fidel Kreka, Albana Vokshi, Klevis Balliu, Flamur Noka dhe Elda Hoti, që kanë kryer veprime të dhunshme në seancën e datës 18. Ky vendim i Sekretariatit të Etikës u cilësua i pritshëm nga opozita. Në emër të Partisë Demokratike Flamur Noka, u shpreh se vendimi nuk do të respektohet. Kështu që për ne nuk ka shqetësim, por ne kemi detyrë t'ju themi shqiptarëve që kështu është. Ky është një realitet. Ky është një realitet. Dhe ne nuk ndalemi derisa ta zhbëjmë këtë realitet. T'u japim shqiptarëve një qeveri teknike, pa gysër, pa sueler, pa troplinër, pa xhabaftër. Deputetët e përjashtuar me vendim të Sekretariatit të Etikës nuk do të mund të marrin pjesë në seancat e ardhshme parlamentare dhe komisionet e kuvendit, ndërsa deputetët që kanë marrë vetëm tërheqje të vëmendjes mund të përjashtohen në rast se krijojnë kaos.